sem bichatie, ya na erdi vitirie. Vitirio, vitirie, nasiel gase lum turie, e vespeza me turshie. De patate ich pazi, Vitirio, vitirio, vitirie. Po ku e gjetën këtë bretë kaq të mase? Po kjo do punë që të përgatitet ashtu si duhet. Ulova. Hip zbrit, po edhe këta ma, beni kështu, beni ashtu. Sa vendosi një zbukurim në një deg, vjen njëri e me njëherë, jo, gabim, nuk e ka vëndin aty, këtu e ka vëndin. Pastaj vjen qetri, jo, gabim, nuk e ka vëndin aty, këtu e ka vëndin, dhe shkon. Mandej mendosi e bën. Ajo lasdranja nora, sidomos ajo kokën ma ka plas. Ma ka plas kokën me ato vëreqet e saja, për atë asgjë nuk është mirë. Po, çka i mungon atij zbukurimi në deg lartë? Katër herë më ka hip deri lartë, vetëm që ndëroj ngjyrën zbukurimit. Shumë e mençur na ka ndodhë se... Paske përparuar një, shumë bukur e paske bërë. Si ka përparuar? As gjë s'ka bërë, e as që ka mundur të bëj. As kush nuk i ndimon, vetëm unë duhet të merem me të dhe me ide të juaja. Si më as kush nuk i ndimon? Po ne që jemi këtu, ha? Po, po, ju? Ju vetëm e ngatroni benin me ide të juaja. Shihe, shihe se çka ka bërë me atë ngjyrën atje lartë. Ideja kujt ishte që ajo të vendoset atje? E Blertës? E Gzimit, ha? Fulova, e dini qëfar kemi sjell? Dzimo, Dzimo! E dini qëfar kemi sjell? Po qëfar pas ka ndodhur kështu, ha? A mojnë atë që ka ndodhur kështu? Asë gjë s'ka ndodhur. Dhe kështu si shkojnë punët, asë që mund të ndodhë. Ora, po e cëve ne jemi në gjysë në të rrugës. Dhe ta mam do të bëj papadimri dhe do të në gjej në gjysë në të punës. Dhe do të bindet se ne jemi për asë gjë. Shihe, shihe se qka ka bërë me atë në gjyrën atje lartë. Po kjo nuk i nxan mbredit. Kjo më te për i nxan... Vetëm ta dija se ide e kujt ishte kjo. Nora, mua sa më kujtohet ishte ideja ite që ajo në gjyrë të vendoset atje. Ideja ime? Unë të bëjmë arzirat të tila, wow! Po, Nora, ti e propozove. Ideja jute ishte,
Biler biler sohbet siz cevye matta mence. Sö çeşme, sö çeşme. Ti të heshtësh. Edhe po të kem thënë, ani çka, ju as pak nuk i kuptoni idejët e mia. Po hajte në asgjaro. Nuk humbi kohë në gjërat të tila. Po, pa le të shohim se ju që keni bërë. Ti trim, çka na solle për bredin, a? Unë morë. I morë apo i ke blerë? I morë a i bleva, nuk është më rëndësi. Kryesore i solla këtu. Ja këtë, edhe këtë, edhe këtë. Wow! Duket se i ke marrë, po ti nuk e patur para për të gjitha këto, si guxove? E, po sigurisht ka përdorur ndonjërën nga drevit e tia të shumë ta. Më intereson, qka bërë tani, ha? Qka bërë? A është me rëndësi se qka kam bërë? Kryesore i solla, dhe ja ku i keni këtu në kotin. Ha? Sigurisht e ke treguar atë me topin e kuq, ha? Qka është me topin e kuq? Ma trego se jam të veshtare, ma trego! E po ja. Unë atyre në treg, u parashrova një pyetje. Që është një gjë kuqe, e rumbullak dhe shkon. Nërë poshtë, nërë poshtë, lërë poshtë. Lërë poshtë. E pra, ata nuk e dini. Si duket edhe ju nuk e dini, ti gëzim të eshtësh, për ata kaluar më shtrejnë, sepse e u lidhëm në qëfë se ata e dinjë përgjegjen, unë duhet t'i paguaj e smukurimet dyfisht. E në qëfë se nuk e din, atëherë atër të të mjapin falas, dhe ja ku i keni të gjitha gratis. E, domaqja shëtitet me ashensor. Qka the? Domaqja shëtitet me ashensor. Wow! Kuna dole ti ka që heshtur dhe ka që meqër, a? Po. Ashtu është? Po, si që të regova, ata nuk e dinin përgjigjen dhe e pagohen ata. E, mua më duket pak e pandesh. Meqëri e madhe kjo, ama... Pse? Di ti gjerat të tila? Që me dohet të di? Po desha i mëso. Din Nora gjerat të tila, din. Ja, Nora në thot një të ngjajshme, ha? Nora! Dakor, e po një pyetje, titri, a ti të vendosish në koti shkrepse një elefantë? Po si, elefant në koti shkrepse. Elefant në koti shkrepse, këtë të gjithë se kam të gjuar asë njerë. E di titrimi, mua më duket se kjo nuk është e mundur. Po si, elefant në koti shkrepse. Amanoj! E pra, dhe Gjoni, e gjen një elefant? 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 Ku është elefanti? Elefant? Si ti elefant? Shko atje dhe puno! E pra, e gjen që e gjen një elefant. E merë tulbyn, e këthen nga ana e kundër, dhe fillon të shikosh në drejtim të elefanti. Dhe pastaj, fillon të zvoglosh atë. Ta zvoglosh, deri sa të bëjt sa një mizë e vockët. Atëherë, e merë me pincet dhe shtin në kuti shkrepse. Gja kështu, e kuptove? Nuk e kuptove, e po ja e deshe vetë. Ej, po e janë i mëndimoni të përfundojnë këtë punën me bredje, se baba Dimri sa nuk ka arritur. E ti me gjithë me në mendonë se baba Dimri do të vite ne? Pa e nuk ekziston fare, edhe po të ekzistoj, a e këtu skap se vjen. Si më skap se vjen? Unë njëher bile e kam parë sa isha në Foshnjore. Ishte shërbetori i Foshnjores që ishte veshur si baba Dimri, o budala! O moj, ishte rojtari i natës. Ti të heshtësh, se gjithë njën angatron. E di ti bojnora, se po të vi baba Dimri duhet ta meritosha. Ta meritosh? Si meritot, arje para baba Dimrit. E pra duhet ta meritosh, a e vjen dhe të si ndurata. E po se meritove, se shje pare, e lere më duratat. Si duket a i, e diti? Unë nuk e di. Po njerë që isha me patreguar se baba Dimri di çdo gjë për si cilin fëmijë. Për shembull, ashtë i sjellshëm, i kujdesshëm, mandej sa i do dhe sa i respekton prindrit, si sillet me shok, e shumë gjërat e tjera. Për alla, ku i di ajtë gjitha?
sa fëmijë ka në botë dhe ai di çdo gjë për secilin. Po, po, ashtu do. Unë bile një herë isha i bindur se kam qeni mirë gjatë tër vitit dhe ndejta tër natën duke e pritur babadimrin që të vit. Ani? Më kishte zënë gjumi dhe nuk e pa. Gjova në mëngjes, afër jastukut tim në shtrat gjeta një dhuratë të bukur. Gjishja më tha se kishte ardhur sapo kisha fjetur e kishte sjellur dhuratën dhe bile kishte thënë: "Kjo është për Benin e mirë." Atëherë ne e kotë përgaditemi kështu. A i këtu nuk vjen fare. Si nuk vjen fare? E po shumë thjeshtë, të fillojmë nga ty trimi. Çke bërë sot? I ke mashtruar shicit në treg. Dhe mu sot me ndo për matra pazlët që të tjera gjatë vitit. Të kujtohet që i bërë arsimtare së muzikës matësin që sollën e klasë? E ti Nora, ti gjithmonë rieheshtu. Dhe të gjitha nga dresat në lagjen tonë vinë nga ti. Po, po, ja një këngë për ti Nora. Ti që ditët shëtitesh e sorolatesh, e kur të vjen ngusht, bleta, bleta, jata, janë një të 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 në këtë breth. U këputa këtu lartë këtë ma bërë ti. Ideja yte ishte se unë jam më i përshtatshëm për këtë punë. Moj Nora, ke haruar ti sa herë ngatrove lindën dhe artën? Ha? Ose sa herë ngatrove prindrit me fqinjët me mbeturina që i lije në hyrje të ndërtesës ku banoni? E ti? Beni.
Veni, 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 veni. Të dërgo njeriu të blesh buk, e ti si e? Makarona! E, sa her me meni e tënde kemi shkuar në shkollë të djerave, apo festa? Vetëm e vetëm se ti na pitje se kemi mësi. Je i mutuar dhe duhet të pranosh. Beni i mutuar, beni i mutuar. Se vazhdojmë kështu, duke se puna do të më shkoj huq. Huq? Atëherë meni. Prishe, bre! Jo, jo! Mos e prek, bre! Prishe, ku të them! Mos e prek! Pritni, pritni, se ndoshta ndodhë një që ditë dhe vjen. Ha, si thonë ju fëmi, do të vi baba dimri? Po, apo jo? Apo, ndoshta dhe ju si kur na këtu nuk e keni merituar? Ha, e keni merituar apo jo? Atër, në qovë se e kemi merituar, baba dimri do të vi. E në qovë se se kemi merituar? Mirë pa dini qka, do të vim dhe do të presim. Jo, jo, jo. Unë them që të vazhdojmë me punën, të pak të njëherë një punë të apërfundojmë si duhet. Mandej ne asë që jemi shprehur se qëfar durate do të dëshironim të nësjel baba dimri. Unë kisha dëshiruar që të mësjel një... Ti, ja, ti, po të isha unë baba dimër, për ty durat do të ndaja një busol të madhe sa rota e mulirit, që të disi ku je dhe ku e ke e kohë. Po nese, ti lejnë fjallë dhe adini qka, për të risa ju t'jem të reguloni brevi, unë edhe bleta në përmjet të këngës do që tregor një rafim për baba dimri. Që kam të shënuar këtu në ditarin tim, nuk kam mendim të mi, e këta më këndojnë aqë këngë të bukur. Mirë mbrëma, o shëqëri e hareshme! Po këta s'pak nuk për të gjohë, o bo bo, pa dale, dale të shohim jahe. Adresa? Duhet të jetë kjo, edhe për mirë, duhet të jenë ata. Prish, no, lepë, gëzimin e venë, topin të duhet, e qartë se këta, asë që mund të më dëgjoj, e asë që mund të më shohë. Këtu shkruan ashtu, sepse nuk më kanë merituar. Thank you.
thoni, Baba Dimri nuk më vjen mend. Vetë e the se nuk e kemi merituar me asgjë. Po, po, por, diçka të brenda, me gjitha të diçka të brenda, më thotë se a i vjen. A i dini qka? Dzimo dhe titrim, dini pa gëzjash dhe shikoni. Mos valë nuk mund të gjojnë ndërtesën tonë. A, ti edhe une. Dini atë ku je, se pastaj duhet të gjithë të dalim dhe të të kërkojmë. Mira, të herë unë do të ri dhe do të shohë se ku mund tjetë Baba Dimri. Mos valë dhe shohë nga ky vë. Baba Dim! Baba Dimri, a? Ku është Baba Dimri? Baba Dimri! A e dëgjon më blerta, po të se është Baba Dimri? A e pak ju Baba Dimri? As gjurë nga Baba Dimri. Po Beni thotë se e paska parë Baba Dimri. Ju thoni se nuk e keni parë. Beni thotë se e ka parë. Po, po. Pa mërë Beni. E ke parë ti Baba Dimri? Po. Po si duke me mjekë të barra, po? Po. Oh. Me streca plot durata, po? Po. Plot durata. Po. Oh. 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 Ah, Beni. Beni thot se e pas ka parë Baba Dimri. Ju thoni se nuk e keni parë. Vërtet këtu diç nuk është në rregull. Ha moj ti, që di përgjigje në çdo pyetje. Si të duket ty kjo? Edhe mua më duket se këtu ka diç. Edhe pse për këtë duhet të ketë rrugdalje. E di une. Ti të heshtesh dhe punatje. Unë e di! Të thash të heshtësh. Po, Beni, Beni, ti thua se Baba Dimri është këtu? Po. Po, pse atër ne nuk e shohim? Dëgjo, Blerta, a thua val, kjo ka lidhje me sjellet tona? Po, mua të dua të them. Hesht! Prit më njëra pak, mjaft edhe ti. Qiu ke jetur kështu, Beni? Po, lere të thot deri në fund se çka mendon? Hë, Beni, thuaj deri në fund si është ti këtë punë. E dini si? Njëherë kur isha fare i vogël. E tani e rritë? Nora, qepe njëherë. Beni, vazhdo. Të falënderit. Njëherë kur isha fare i vogël, thash, na patarë një misafir nga lartë. E duke ndenjur ashtu pas darke para televizorit, filloj të tregoj një ngjarje. Ti bie shkurt. Në një mbretëri të largët, njerëzit kanë filluar të ndërtojnë një kështjellë. Po puna asesi nuk u ka ecur, nga se muret që ndërtonin ditën, u rëzoheshin natën. Dishtë të ngjashme si ndërtimi i kalasë rozafës. Kjo punë ka zgjatë shumë kohë, për derisa një ditë aty kaloi një plak, dhe mjeshtri kryesore pyet plakun se, a thua val, pse nuk qëndrojnë muret e kalasë? E dini se që kishte thënë plaku? Çka? Çka? Qa? E, po, i kishte thënë se kala nuk e ndërtoni me zemër të pastë. E sidomos me dëshirë të sinqertë, pra nda edhe muret nuk qëndrojnë. Pas kësaj, mjeshtri u tregon punëtorve dhe kërkon nga se cili që do të punoj, atë të bëj me dëshirë të sinqertë. Të gjithë pajtojnë, ashtu edhe veprojnë. Tërë ditën kam punuar me dëshirë të sinqertë që t'ingrejnë muret e kalas dhe të nesër me kur janë zgjuar, muret ka qenë aty. Thonë se edhe sot e kësaj dita ato mure ende qëndrojnë të pashembura. Ja, pra, kjo është rëfimi. E çdo të thuash me këta, ha? Beni donë të thotë se të ne diçka munguar që ne nuk mund të shohim Baba Dimrin. Po, a nuk u qërtuam pak më parë se kush çfarë ka bërë gjatë vitit. Doli se asë njërin nga ne nuk ka merituar të shohë Baba Dimrin. Ashtu do të jetë me siguri. Ti vetë? Më në fund folje diçka të menqur. Po si t'ja bëjmë tani? Na thuaj ti. E, po tani nuk keni kohë që t'bëni veprat të mira. Po, ndoshta të mendoni diçka të mirë dhe të bukur në zemrat tuaja dhe ndoshta ja dini.
A thua ja dali me këtë? Unë shumë kisha pas dëshirë ta shoh një herë baba Dimrin, po sikur të mos më sjell asnjë dhuratë. Do të isha tejet i lumtur për këtë. Po e jani të gjithë së bashku të thellohemi në mendime dhe ndoshta ja dalim, ha? Kam menduar as gjëra të mira dhe të bukura, nuk pash as gjë. Ju a pa diç? Asun, vetëm ta dini se sa gjëra të bukura kam menduar. Asun, nuk shoh as gjë. Po ti Beni, a je i sigurt se e ke parë baba Dimrin, ha? Po. Mos na mashtron nga pak, ha? Jo. Se në qoftë se nuk e ke parë baba Dimrin, atëherë nuk do të mund ta shohim as ne, dhe të gjithë si vjet do të ngelim pa dhurata. Do me thonë, aje është këtu, apo? Po. Dhe vetëm ne këtu nuk e shohim, apo? Po. Atëherë, asi që ti Beni e ke parë baba Dimrin, duhet të nëndihmosh që edhe ne të shohim, ha? Kam një propozim. Kështu, pasi të mirat që menduam na nuk mjaftuan që edhe ju të shihni baba Dimrin, atëherë të provojmë gjithë së bashku, dhe ndoshta atëherë dëshira do tjetë aqe mave dhe e fuqishme, sa që edhe ju do të mundeni që ta shihni baba Dimrin. Shkojmë të gjithë në shenjën time. Tash! E pa dikush nga ju baba Dimri? E pa dikush nga ju baba Dimri? Jo. E po atëherë ndo kush nga ju nuk ka menduar mirë ashtu si duhet. Të provojmë edhe njëherë. Mendoni pra diçka të mirë në vetë vete. Diçka të mirë për vete, për shokët, për prindërit, shkollën, arsimtarët, po më shpejt se baba Dimri mundet edhe të shkojë. Shkojmë në shenjën time. Tash! Edhe për ty, Gjerta.
është për në shoke. E pra, gëzua vitin e ri. Gëzua vitin e ri. Viitorin, që vi